Atëherë, me që diskutohet ndarja dhe bashkimi, kështë mua më duket e çuditshme që vazhdojnë të diskutojnë akoma. Atë fakti është janë të ndarë. Domethënë, ajo që ka ndodhur që është çudi, është dy ditët e fundit, në mënyrë krejtësisht të çuditshme, filloi diskutohet ndarja e kandidat për bashkët për hir të kauzës. Atë unë kam pyetje, vetëm një pyetje kam, nuk se ato janë mirë të po bëhetoj në përgjithësi, po them. Cila është arsyeja që u ndan? Ne kemi harruar. Pra, së flasim bashkive, kam një pyetje. Cila është arsyeja që u ndan? Momenti që marrë një përgjigje, cila është arsyeja që u ndan? Ne themi cila është arsyeja që të bashkon. Dhe kështu të shkoj. Ndryshe, jemi duke folur në eter, jemi duke folur në ajër pa kuptuar se çfarë po themi. Ajo që është evidente, ajo që thotë Sajmiri, është qartë. Dhe është fakti ai që ju thash. Çfarë kanë fund? Në fakt që po të citoj. Por ju thash, unë nuk nxjerr dot kandidat në lushnjë. Ky është realitet. Nuk nxjerrin dot kandidat. Pra, ne jemi produkt dhe ky është parim për të gjithë. Jemi produkt i nevojave tona. Do thotë, të mundësive dhe të pamundësive. Nuk nxjerr dot kandidat grupimi i këtij. Nuk mund të nxjerrë kandidat edhe konzori, do të ketë një rezultat të mërzitshëm. Shiko, do të citosh një rezultat. Më fal ta mbar. Më fal. Jo, do të citosh çfarë, se nuk thash nuk nxjerrët kandidat. Nuk kam tërmend vështesë dhe nuk nxjerr unë kandidat po të kërkoj. Atë po të citoj si e kuptova. Nuk thash se ti nuk gjen dot një emër. Pra s'është ky argumenti. Një emër e gjen padyshim. Rezultati që do të merrej nëse do nxjerrni ti emër, do ti lushë ndoshta e momentit të tjerë. Unë po të them. Rezultati do të merrni nëse do të xhirni një emër, do të ishte aq i keq, sa që pesha politike e grupimit tuaj do të ishte zero. Do të shihesh, po ju garantoj se as kushi. Dhe kjo çfarë do sillte? Kjo do sillte sin kuptimin e gjithë personal, që fati politik i atyre që ju drejtojnë juve, se ti nuk drejton. Ti je pjesë e grupit, pa ai që drejton sot ty është Ngeledi, Gazi apo po them ta dyja. Që pati politiki, grupi të ngushtë, i cili merr përsipër drejtoi, mbyllej aty, dhe ata nuk duan ta mbyllin aty, ky është diskutimi, dhe duan gjejnë një mekanizëm që u zgjat jetën, dhe mënyra është për të qenë shmangur përgjithësisht. Ja lësh dikujt topin derë, pra humbin se fitores do ketë. Përgjithësi kështu siç është, unë besoj që gjithë shqiptarët e shohin që fitores ka. Pra, humbin t'ia patoroj dikujt tjetër, të zgjat të japin kohë vetes të blej kohë. Për të vajtur dhe 2 vjetë të tjera, ndoshta në një zgjidhje. Kjo është kuptimin e ngushtë. Në kuptimin e gjerë, nuk është vetëm kaq. Pra, dalim nga interesi i ngushtë. Në një plan më të gjerë, padyshim, të gjitha qëndrimet e këtij grupimi, kanë qenë qëndrime të dakordsuara dhe me faktorë tjerë shumë të rëndësishëm, siç janë aleatët apo Departamenti i Shtetit, ambasadat apo Bashkimi Evropian. Për të mbajtur këtë qëndrim që kanë mbajtur, sepse janë dashur përpara shtyrën të gjitha detajet e agjenda e projekte që kanë ata për reformat në parlament, dhe me vetëm një grup që kanë pranuar të negociojnë, të diskutojnë, ka qenë grupi Ngele, grupi Luzim Pashës, po themi, mbas çfarë është vetë grupi Ngele. Pra në farë mënyrë, edhe kjo lëvizje që bën, bindjen time është një lëvizje e dakordsuar. Dhe kjo vlen vetëm për këtë radhë, vetëm për këtë raund të këtyre zgjedhjeve të pushtetit lokal. Sepse brava ne do shifshim po një histori ku bashkimi nuk do të ishte çështje diskutimi. Atëherë do ktheheshin ke pyetja cila është arsyeja që na nda. Okej. Do të vazhdojmë të diskutonim në gratën apo në arsye të tjera.